Sa do larg që të shkosh, sa do gjatë të jetosh larg vëndit tënë, vendlindja gjithnia do të jetë me ty dhe mbart një peshë ju të vogën në formimin e një njëriu. Kjo e bën njëriu që gjithnia të kthehet tek vendlindja, të kërkoj rënjët e veta, të kërkoj arsyet se pse ai njëri është sot ashtu siç është. Këtë gjë nuk e ka shmangur dot as Vali kur Adim Roci, e cila rënjët e saj ka kërkuar në një mënyrë krejt të veçantë, përmes pasionit të saj për pikturën. Që për vitit 1999 a jeton në Itali, por një pjesë e mendjes dhe zemrës gjithnjë e ka patur në Durrës. Jo më kot, disa nga pikturat e saj mbajnë titull të tillë si Mall apo dhe Nostalgji. Fillon nga bukuroshja e Durrësit, rënjët e qytetit ton, simboli i qytetit ton, me peizazhe të Durrësit gjithmonë dhe vazhdon me familjen time dhe shumë pikturat tjera që kanë një lloj ideje. Ideja që përcjell unë është ndjenjat. Nuk është diçka vetëm pamore, por përpara një pikture dëshiroj që të shifet çfarë ndjehet. Këtë jam munduar unë të jap në pikturën time dhe dëshiroj ose shpresoj më mirë që të arrij tek publiku. Vali kur Adim Roci erdhi në Galerinë e Arteve Nikolet Vasia të Durrësit me ekspozitën e saj personale Udhëtimi im. Padyshim që puna tregoni pikërisht udhëtimin e saj në vite, por sigurisht që fillimi i këtij udhëtimi ishte Durrësi. Vitet e fundit ajo ka marrë pjesë në disa konkurse pikture, duke hapur dhe disa ekspozita, veçanërisht në kunët e Italisë. Ndërkohë, tani ajo vjen dhe në Durrës si për të dëshmuar se pikërisht këtu nisi diçka që ajo është bërë sot.